ardhur keq për këtë situatë këtu, për këtë që të tratim të bërë nga policia e Shqipërisë. Është totalisht një veprim i paarsyeshëm, se si ne nuk mund, po në qofse ata i shoqërojnë, atëherë ata ta bëjmë ndryshe. Jemi Shqipëri apo jemi në Greqi? Nuk lejojmë të bëjmë një protestë paqësore për të kujtuar ministrin e jashtëm grek, kur të heqë ligjin e luftës me Shqipërinë, sepse tu po bëhet një situatë lufte. Kur të kërkoj falje për tragjedinë mbi shqiptarët e Çamrisë, mbi okupimin e Çamrisë, mbi të drejtat e tyre dhe për shumë çështje të tjera të cilat ne jemi të dyruar, kur do japin ata statusin e minoritetit etnik shqiptar? Për shqiptarët e Çamrisë që jetojnë pikërisht në Çamri dhe që ushtetarët tanë shkojnë në shohin, sa herë që shkojnë në pushime, kur do japin këtë status për avanitasit? E kam pasur në vitin 1927 shqiptarët e Çamrisë avanitasit statusin e minoritetit etnik. Dhe pse jam i detyruar t'i kujtojmë me forcë e eunukut që e kemi bën këtu, edhe Edi Ramës që e filloi këtë punë duke bërë një rezolutë për shqiptarët e Çamrisë, do ditë një herë në 6 muaj, ë, që të raportonte në parlament dhe që betohej më shumë se sa ne ke kohë i basketbollit për çështjen Çame. Dhe na u kthye nga kalorësi i Çamrisë, na u kthye kali Trojës i Greqisë. Sigurisht që ne nuk ka forcë që të na mbajmë dhe jemi në të gjithë drejtën tonë që të protestojmë. Sepse qeveria shqiptare ka fshehur agendën shqiptare krahasim me Greqinë. Sot ka avancuar vetëm agenda greke. Varrezat e ushtarëve grek që erdhën si pushtuese nuk u kujtuan një herë për varrezat e shqiptarëve të Çamrisë që dergjën nëpër shtëpijat e tyre.